Mirë, me zonjën Vjolca tani do gatuem, do japim shijet tona nëpërmjet ekranit, propozimet që zonja Vjolca sjell çdo ditë. Mirëmëngjes zonja Vjolca. Mirëmëngjes Albani, ju përshëndesim të gjithë ju që na ndiqni, mirë se erdhët në emisionin ton. Javë të mbarë një herë. Patjetër, ty dhe gjithë shqiptarëve këto që ndodhen. Dhe do bëjmë një pastiçë. Pastiçë? Na kishte marr mallin për pastiçë, më thon të drejtën. Do ta nisim ditën me pastiçë pra. Po, do të bëjmë një pastiçë me djathë. Okay. Por, kështu, në djathë kemi bërë historikisht vetë. Po. Tani çik më vonë, duke u bërë miq me italianët, i bëjmë edhe një shtresë bechamel sipër dhe pastiçja merr një shije perfekte. Por dhe ato makaronat që çokudigjeshin ndonjëherë na thyenin dhëmbët, janë të izoluara dhe e ham në mënyrë. Në fakt ke shumë të drejtë, sepse në familjen time të paktën e mbaj mend që kur bonin pastiçë gjithmonë është ky rreziku që makaronat e sipërme, sa që dini kështu, digjeshin, forcoheshin dhe sigurisht i na dhimbni dhëmbët kur i kafshonin. Por tashmë me këtë proces nuk ndodh. Këtu unë kam shkruar një çik gjalp. Po. Ja, një çik. Të bëhet tamam. Dhe do të hedh dy lupë miell. Ndërkohë që ti bën këtë proces. Dhe këtu 400 ml qumësh. Ti të japim grafikën? Patjetër. E shohim grafikën ndërkohë që ne japim, pra shohim edhe përbërësit të cilët ju nevojite për të realizuar recetën e parë për ditën e sotme. Megjithatë, a diçka vijojmë. Vijojmë mirë, i themi vetë, pastaj grafika del dal ngadal në ekran. Shumë mirë. Këtu kam vendosur ujin për të valuar. Po. Dhe makaronat duhet që të zjejmë. Janë bukatini, pa. Janë nga këto makaronat me prasha, me vrim në mes, duan që të zjenë 14 minuta. Okay. Ne do t'i lëmë mundësisht 10, 11, 3 minuta më pak, për arsye se do t'hedhim dhe pjesën tjetër të qumshit, që është goxha, 600-800 ml, dhe ato do të zbute. Do më thonë, praktikisht sa makarona na duen për këtë recet? Një pako. Një pako makarona. Ngopen ju? Në fakt, në fakt, vështirë. Do na duhet që ti themi përbërësit, pra do na duhen edhe gjalp. Po, po, duhet gjalp, 4 kokra vezë. Tani, atë djathin sa ta keni, 150-200 gram, ato thërimet që keni në shtëpi, pasaj edhe nja dy copa i thërmoni, unë i kulloj ato thërimet gjithmonë i përdorë, i përdorë në për omleta, në përgatime, asnjëherë nuk hedh asë gjënë në shtëpinë time. Shumë e drejtë. Okej. Okay. Ashtu duhet të bëjmë që të gjithë, në fakt. Të mos i hedhim, se gjithë shka mund të afutet në punë. Do të hedhim të një qikë kryp. Po. Dhe lëm që të zjej. Ndërpo. Bechamelin, do hedhim qumshin. Kë për qumshin? Këtë, apo ja? Po. Nuk ta bëjmë shumë të trash. Tjetë pak i hollë, po. Nuk shumë, po. Dhe s'ka gjë, abash, abash, nuk ka problem. Dhe arër mos s'ka që nuk kam tjerë, ke kësi po, e marrë një herë. Se ju e dini, bechameli gjithmonë e do arër mos s'ka. Ose thënë ndryshë arër mos s'ka shkon gjithmonë e bechameli, jo, nuk ka vënd këtu arër mos s'ka. Talë këtu dhe të cërë. Dhe, s'ka problem. Pra, ju nevojitet, si që për shikoni, duhet gjalp, vez, 4 kokra vez, është edhe djathi, parmigianin e kemi pastaj mos harroni për pjesën e bechamelit apo jo? Po. Ta shtrojmë mund të hedhim pak brenda, po edhe një çik ta granitojmë sipër që të bëhet pak si kërce. Ka lezetin e vet. Piperi sigurisht, arra moskat. Oh, ja tek kemi edhe grafikën pastiçe me djath dhe bechamel. Jemi duke realizuar si recetë të parë, propozim të parë të zonjës Vjolca për sot. Nevojitet 400 gram makarona, bukatini, pra makaronat e trasha me vrim në mes, duhen gjithashtu 4 kokra vez, duhen gjithashtu 200 gram djath i bardh, 1 litër qumësht, kryp, qalp, dhe 2 lukë gjelle vaj ulliri, ekstra i vjegjër nga kona. Ndërko, për bechamelin, do ju nevojitet, pa diskutim, për bërësit që janë bazë për të realizuar një bechamel të mirë, si që janë 50 gram gjalp, 2 lukë gjelle me miel, 400 ml qumësht, kryp, arë moskat, 500 gram djath kaçkavall parmigjan, në rastin konkret. Varet, për punën e qumështit të mund të hidhni si pas dëshirës tuaj sa kremos, sa të, si quat, sa të ujshëm, po i thëmë, po sori kjo fjalla, sa të lëngshëm,
se s'po më vinë të fjala e lëngshëm. Dëshironi që ta bëni. Tani do t'i rrahim ne këto dy vezë zonja Vjollca? Jo, katër. Do të katërt ato këtu atë. Rrahim katër vezë të plota. Njëra nga këto që ka me pupull akoma. Me çfarë? Me pupull. Nga jashtë. Po. Kishte një pupull. Dhe pa diskutim që do i rrahim tani me mikser. Punon, punon, punon. Ju e dini shumë mirë tashmë që ne përdorim në kuzhinën tonë elektroshtëpiaket ose elektriket e vogla nga Vox Electronic. Edhe mikseri që kam unë në dorë, siç e shikoni, është mikseri 400 watts MX8021A3, kështu e ka kodin. Dhe është një mikser fantastik dore me fuqinë pra 400 watts, siç thash. 5 nivele shpejtësie plus turbo, 2 raste vezës dhe kremi dhe 2 miksera për brumin. Sa kushton kjo, do thoni ju? 3800 lek. E gjeni tek Vox Electronic. Tani. Kesh me kujdes shumë me xhiro shumë të vogël. Po, vetëm. Te niveli i parë jam, ë? Po. Mjafton. Mjafton. Ja. Në fakt është shumë e fuqishme, me thënë të drejtën. Do hedhim dhe djathin, ë? Pak kri. Pak, pak kri. Shumë pak. Do duhet më mikser? Po, jo? Ja. Jo, s'ka nevojë për mikser. Atër të largoj unë. Mikserin Vox. Dhe të i trazoj, ma një tel normal? Apo së shumë e kam cirë telin, ja, kam këtu. Okej, okay, ja të ke kefë. Kam këtu ke bechameli. Ku i shtuam pra vezve, i shtuam qumshtin, krip dhe pak piper. Dohet këtu dhe pak fare qumësh. Okej, okay, tek bechameli. Se nuk e duash shumë të trash. Në regu. Pjesën të jetër të qumë, që të edhem këtu. Shumë mirë. Gjithë shka është gati. Furën të lutem. Po pa tjetër. Temperaturën 200 gradë. Më varet si janë furat në shpia. Për shumë dhe unë, shpin time, po? E vëjë 180 gradë. Se fura ime në shpia shumë, shumë e fortë. Okej. Okay. Mirë, po gjithës e si, ne po japim një të mesme të ardhë. Po. 200 gradë besoj është ok, pastaj shikojeni me sytë. Ja, të kështë 200 gradë. Shikojeni vetë me sytë, kontrollojeni nxehtësinë e tjerë e tjerë. Po besoj që për të bërë një pasticho, ju dini shumë mirë. Pastaj ne po ju japim bazën, po ju japim të gjithë elementët që ju nevojiten. Ndërkohë ju rikujtoj që shumicën e produkteve që ne kemi në tyrezë, në fakt me thënë të drejtën, që të gjitha me qashon për këtë recetë, ne kemi marrë tek unat, tek rrjeti i supermarketeve më të mira në Shqipëri, produkte për tregun italian të cilat vinë në vendin tonë, mjafton që ju të zgjidhni supermarketet Konad dhe të gjeni aty të gjithë gamën e produkteve që mbase, jo mbase, po jam i sigurt nuk i gjeni në rrjetet e tjera të supermarketeve. Kështu që bëjeni një xhiro nga Konad nëse keni dëshirë për cilësi dhe siguri ushqimore. Duke filluar që nga erëzat, a? Po, patjetër, erëzat janë numër 1. Erëzat që gjeni te Konad, ju kam thënë, edhe erëzat që ju ka vajtur mendja që mund të ekzistojnë, i gjeni te Konad. Po, është vërtet. Si duken bafët? Bafët janë shumë mirë. Ja. Sa të fuskoj pak, do ta largojmë, të hedhim fare pak krip. Edhe armoskat. Edhe armoskat. Dhe bechameli është bërë gati. Ja, po këto nuset sikur s'po punojnë mirë sot. E kuqe është, po. Jo, jo, nusja e vjetër, ja, ja lëre të marr një valë. Nuset e vjetra. Si ka zgjuar, ja, filloi. Filloi. Ja, vjen çik fare. Edhe është okej, okay. Bechameli pra siç ja, siç e dëshirojmë ne. Okej. Okay. Ja. Një bechamel të tillë, ha? Po. Jo shumë i trash. Shumë i trash, ha? E fikim. Dhe vazhdojmë shumë fare pak krip. Dhe pak armoskat. Pak krip. Ja, e ka qefin vetë të arës moskatë gjithmonë. Të këtyre erëzave... Duat që t'i edhun. Mobilizohet vetë, i kanë darë punët. Mjafton. Shumë.
Dhe bechameli është gati. Po. Tani të bëj gati një kullojse për makaronat? Po. Mund ta bësh një kullojse. Tani do bë këtu pak gjalp. Po. Në fakt unë hedh dhe një çik vaj. Dy lugë vaj ulliri. Dy lugë. Hedh çik vaj që ja hedh brenda makaronave. Okej. Këtu pak për të lyer tavën. Edhe këtu pak. Për të shkrirë. Se ka dhe bechameli, e? Pa tjetër, prej. Kështu që... është pak si ngrirë këtu. Ja. Okej. Sa minuta mu bënë? Mua janë bërë 10 minuta. I kulojmë të një, po? Ja. Jo që të digjet, në sa të tretët. Së këtu, së një vjollë cajat e kam. Shumë me. Tani të jedhim këtu në ato. Të jedhim direkt atje? Oke, atër, po i marrë atje. E luaj mirë ta, në? Dhe të duket gjallë pikështu, se në ngjiten pastaj. Nuk du të adikë me të të shkrim gjallëpin? Jo, aqë, mi afton. Atër e iqë. Hedhem të letrë. Po. Të tani hedhë makaronat këtu. E largojmë. Po. Unë nuk e hedhë këtu djathin. E trazoj brënda në tapë. Se duke qikoj një pako makaronat, thua ti sa shumë janë, ja. Jo, jo, nuk janë dhe shumë janë. Së këtë po mendoja, në fakt. Këtë po mendoja. Këtë një pako. Shumë. Mund të bëhe edhe me dy. Jo, jo, me dy bëhet shumë e trash. Marim tavë më të madhe. Po, tavë më të më dheja kemi, sa duash. Një aftonash edhe kjo. Jo, jo, shumë, jo, shumë, jo, shumë. Perfekt. E nivellojmë djathin nga gjitha anët njësoj. Këtë kuda? Po, që mos zirën ju unë me djath, jo, vjollë që e ke bërë pa djath. Ja. Tani, këtu, do jetë pak. E bechameli, brënda. Po, parmigjan. Po, këtu, këtu ndyrën. E shtova kjo, okej. E largojmë. Po. Dhe këtë lugën, apo jo e lëmë këtë lugën një. Dhe tani e hedhim komplet qumshin. Pra tani sasia është makarona qumësh barasë. Okej. Atë lugën Albanit, lutëm. Po. Kita kem këtu si për në fundë. Ja. E shtonë bechamelin si për. Pritë. Jo, si shtë në bëja fare. Si shtë, okej. E lëmë këtu që tjetë. Më falë që t'lodë. O, këputa. Nuk e di do më thënë se se përbalova. Lodhje, në? Aaaa. Desha që mu zbëja e në pisë. Më mirë. Se i kam qikë më rakon këto që të pojnë këtu. I qikë. Po. I mbulojnë të gjitha makaronat, se ndryshe në bëhet ashtu si që moti. Në thujen dhëmbët, me një fjallë. Në thujen dhëmbët, po. Ja. Ate ku nuk në nështrohen, i këpusim një qikë. E, vë djetaj, më abet, po su në nështrua, dhunë. Ja. Në gjithë shka, ju vetëm tek makarona. Kur së në nështrohet, hynë dajaku në mes. Mirë, dhe dajapim tani në këto moment edhe një grafikën, edhe do shkojmë pastaj të BCTV, pasi... Ja, do jetëm dhe djafën. Po, jetëm dhe djafën. Këshu hekti dhe unë i harroj pastaj. Ma, që harroj pa dhe unë e uqa. Ja. Se bechameli është mjaftushëm, jo, nuk është manija që të jetëm sa më shumë sipër. Shumë e tre. Mjafton kaq. Tani? Shtojmë edhe djafën sipër. Shtojmë edhe djafën sipër. Ja, këtu ku nuk nash shumë. E granutojnë, praktikisht. Ja. Një qik lejtër Alban. Pa tjetër. Të lagur këtë. Të lagur. Dhe, përfundoj. Ka qishte? Po.
Tani do bëmi gati për recetën tjetër. Po. Ndërkohë, ju rikujtoj edhe një herë që vetëm pas pak, siç tha dhe zonja Vjolca, do kemi një tjetër propozim, por është koha për të parë propozimin e radhës që BCTV ka. Po, dhe unë gjatë kohës. Gjatë kohës BCTV-s? BCTV-s vetëm do të pres këto patogjanët në feta dhe në dysh dhe do t'i kaloj lehtë për një skuqje. Po. Do bëj dhe qepën, një çik qep, kaq. Gjithsesi, të gjitha detajet ja u themi vetëm pas pak, ndërkohë që pasticën e futim në furrë e lëm. Sa? Temperaturën? Jo, ta lëm 25 minuta. 25 minuta. 25 minuta. Okej. Shohim ofertën e radhës nga BCTV dhe rikthehemi vetëm pas pak. Mos u ndani nga ne.